Zyra Arsimore Bulqis ka organizuar një aktivitet domethënës në nderim të mësuesve të dalë në pension, të cilët ndër vite kanë punuar plot për kushtime e pasion në mësimin dhe edukimin e nxënësve të shkollave në bashkinë e Bulqizës. Aktiviteti u zhvillua në mjediset e shkollës nënvjeçare Xhevde Doda, ku morën pjesë mësues, nxënës dhe drejtues të shkollave. Fjalën e hapjes e mbajti drejtoresha e zyrës arsimore Bedri Emanjani, e cila bëri një rezume të punës së tyre për të gjithë ata mësues të cilët për vitin mësimor 2016-2017 dolën në pension. Ka qenë një rrugëtim i gjatë e plot sakrifica i këtyre mësuesve në mësimin dhe edukimin e shumë brezave të nxënësve në rrethin e Bulqizës. Ata ndjejnë peshën e viteve, por edhe kënaqësinë dhe përvojën e gjatë të pasur me nxënësit në mësimin dhe edukimin e tyre, tha ndër të tjera në fjalën e saj drejtoresha Manjani. Organizuam sot çështën e veprimtarisë për të nderuar mësues të cilët kontribuan në rrugëtimin e gjatë disa veçantë, si edhe humanizmi në shërbim të nxënësve dhe arsimit të rrethit të Bulqizës. Ju të tjerë keni qenë në bazë të dijes, ndjenjes së pushtimit ta kryer më së miri këtë mision të shenjtë. Por vlerë të drejtohet nga mjedis ju për të vlerësuar për çka ju keni bërë. Më pas ky aktivitet vijoi me shpërndarjen e certifikatave për mësuesit e dalë në pension. Mësuesit pjesëmarrës, të cilët u nderuan me certifikat mirënjohje, dhanë impresionet e tyre në këtë takim. Nuk ka gjë më të bukur dhe shistike se sa rrugëqendrit mësues. Për këtë profesion, kaq të bukur dhe fistik dhe të nderuar dhe të shenjtë, të cilët ne kontribuan për vite e vite me radhë. Ndoshta pak muaj largimin nga shkolla, nga gjimnazi, ku unë kontribuova për vite me radhë, ndjej mallë për nxënësit, mallë për kolegët, mallë për shkollën. Në këtë praktik 7 marsi, për mua ka një vlerë kjo certifikat mirënjohje. Pasi mirënjohja më i thellë njerëzore ju takon atyre, nxënësve, të cilët ne kemi punuar. Mirënjohja ju takon kolegëve, drejtuesve, të cilët së bashku, unë në Bulqisë, dhe ju në gjithë rrethin e Bulqizës, kemi startuar në atë rrugë të bukur, të dijes që gjithmonë t'jeni të përkushtuar dhe të startoni me sukses në gjithë aspektet e jetës. Një fjalë të zgjatem në lidhje me që i kam një njohës, respekti dhe të vetë stafit të dhe të sesim orë, zënës bedri dhe shumë të tjerë, që në bëjnë një vlesim ka që 24 vjetë punë të punosh, ato fjalë që i ka thënë në fi jelë, në shumë të i regulës, të shë gjuhë, super që matematikë të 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 vjetë. Edhe kam kujtim më të mëdha për të nxënësit, në qumë profesor, ka lezë në Amerikë, në Anglisë, dhe bëtë drejtore, profesore, respekti më i madhë edhe mirënjohje, dhe është atyre ne, që kemi vëmë lerat, edhe to na vlesojnë. Me këtë rast, do të urojit, me rast në shtabë nasë, disë mësuesit, respekt e sukses dhe kënë të gjithë mësuesit, jo vetëm të rrethë e Bulqisë, po gjithë Shqipërisë, që me kompetencë e reja të punon më të përkushtuar, që nxjerrin breza të ashëm, që të përgjigjen Shqipërisë sot në çdo kohë. Falenderoj gjithë, sukseset të keni, nderime dhe respekt të gjithë. Falenderoj për respekt në vlerësimin që i keni bërë për mësimin të gjatë 40 vjeçare. Me thashtu një vlerë falenderim të veçantë, jap edhe të gjithë kundërve që më kam mbështetur në mbarvajtjen e punës mësimore edukative, të nxënësve të fëmijëve të tyre dhe nxënësve që kam mësuar. Që edhe sot, më vlerësoj, edhe më respektoj, ashtu si kur isha edhe në shkollë. Vlerësim në një respekt të veçantë edhe falemrim të veçantë, ju urë juve, zonja dhe të resh, edhe stafit të drejtorisë arsimore për vlerësimin që më vjen të më të mëma. Drejtorisë arsimore të zonja dhe të resh Bedri Emanjani, si dhe gjithë kolegët tjerë, zuar shtërës. Falenderoj gjithë prindërit, dhe nxënësit e mi shumë të dashur për një periudhë të gjatë 43 vjeçare që kam kaluar me to, si dhe gjithë kolegët dhe kolegët e mi gjatë gjithë kësaj periudhe. U jam mirënjohëse të gjithë atyre që na kanë mbështetur dhe i kemi mbështetur
U bëj pirje dhe gjithë kolegëve dhe kolegëve të mi, që për këtë punë të mirë që kanë, ta kryen me shumë devotshmëri, sepse kanë një sfidë shumë të madhe për para edukimin e brezit të ri. Mua e mësusin me di fjallë mos me zërë. Ato rinjën dhe si. E në ti nga të rikë, se të në një rinjë që të sajmë, që ishë më të të katë. Sa bimë në jemi e rëti. Unë zonë si luftojsh që bënë maj afshë që. Dhe ka që më luftojnë. Unë jam i zërë, që kemi zirë të zhërë sa dhe, zonë që sot dërëti. Paj për në në jemi. Kërë e kërë e mërë, për ju zirë që asë mërë, në betëria për të shëndë. Ju rojë sukses e gjithëve, pa për jashtim, në veçanti, gjithë mësuzve që morën certifikatet e menjojës, por akoma më veçanti mësuzve në pjes, që unë e kam pas mësuzve kudestare, edhe mësuzve bashkimi, që i kam pas mësuzve të minë. Jetë është në gjithëve, gëzuar 7 marsin, vetë fest e gëzime, pasë një përgjithëve. Ndërkohë, u nderuan me certifikata nderi edhe disa drejtues të shkollave në rrethin e Bulqizës.